Shikues të nderuar të televizionit Teuta, përshëndetje për të gjithë juve që jeni duke na ndjekur në këto momente. Këtë kohë ja kemi dedikuar një interviste me një person të rëndësishëm për komunitetin ton, qoftë këtu në Ulqin, por edhe më gjerë flasë në përgjithësi për shqiptarët në Maltezi, por edhe në përgjithësi. Do të bëjmë një intervistë me zotri Ilir Capunin, për ndryshe prof.Dr. aktualisht në Universitetin e New Yorkut në Tiranë. Zotri Capuni, përshëndetje dhe mirë se vini në studion e televizionit Teuta në vendlindjen tuaj. Faleminderit, përshëndetje të gjithë shikuesit e TV Teutës. Jam shumë i lumtur që jam këtu me ju sot. Faleminderit, gjithsesi ne jo vetëm që jemi krenar që kemi një person si kurse juve, i cili ka një biografi të pasur, edhe pse i ri, një biografi të pasur në veprimtari të ndryshme, por pikrisht në veprimtarin e shkollimit është ajo primarja, ku do të doja që ju të në spjegoni pak më gjerësisht jetën tuaj profesionale. Atëherë, janë në vijet shkurta, se në vijet trasha, si që them në Shqipëri. Jam i lindur në Tivar, por i rritur në Ulqin, se në Ulqin s'kemi pas maternitet në atë kohë. Kam mbaruar shkollën fillore në Marshall Tito dhe gjimnazin Vllazerin Bashkim. Pastaj kam studiuar për shkencët kompjuterike në Fakultetin e Matematikës në Podgoricë. Kam bërë magjistraturën po në Podgoricë, pastaj në vitin 2006, në kohën kur kisha disa oferta për të që thonë asaj përcaktuar nëse do bëj në Rusi, në Beograda, në Podgorica, doktoratën, atëherë unë kisha një ofertë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga një nga shkollat më prestigjioze të botës, dhe unë ndrova, që thonë asaj, kursin e jetës ime, unë nisa për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe fillova atje për të bërë doktoraturën. E kam bërë doktoraturën në po të njëjtën shkollë ku ka bërë edhe Fanoli, që është krenari, ku është shpikur telefoni, ku është shpikur kodi Morse, ku ka studiuar dhe ka doktoruar Martin Luther Kingu dhe shumë të tjerë. Dhe Bostoni është konsiderohet si një kryeqendër intelektuale e botës. Aty më thonë që një profesor kur kam ardhur atje dhe ai vetë emrin me veten në botë, Leonid Levin thonte, lutem ruaj tha lekët, mos udhto askush se çdo njeri tha që ka tha pak mend në kokë tha, e mban një ligjërat do të vite në Boston, se nuk mund ta kaloj Bostonin. Kështu që dosh takosh edhe mos shko tha për të udhëtuar në për New York në për konferenca se çdo kush ta vjen këtu. Edhe për një kohë fare shkurtër e kuptova që Bostoni është kryeqendër intelektuale e botës, do thotë me tërat mjekësi, tërat inovacion, një komunitet shumë vibrant. A ishte vështirë të inkuadrohesh nga një sistem i joni i cili do të thotë jo që dallon dukshëm, por është shumë mbrapa, të inkuadrohesh në tërat sistem aq të detajuar dhe aq të nuk është e lehtë sepse kur kemi vajtur atje, kemi qenë 12 student ndërkombëtar për doktoraturën, e kuptohet. Edhe ata na kanë thirrë, do thotë nëse për shembull fillon të hënën e dytë të shtatorit, zakonisht fillon mësimi atje, ata na kanë thirrë 2 javë më herë. Të 2 javë më herë ata na kanë përgatitur. Na kanë përgatitur që mos kemi që ata quhen shok kulturor. Shok kulturor në aspektin që aty ka njerëz për shembull nga më të ndryshmit, njerëz nga tërë anët e botës, edhe mos pasur shok kulturor me kulturën e punës amerikane. Që ku diun ora do të puna fillon në orën 9 ose në orën 8:30 dhe mbaron kur ta mbarosh. Nuk ka orar fiks. Ora në orën 5, po ka mundësi që të dalësh nga zyra në orën 1 të natës etj. Kështu që ata në gjatë atyre përgatitjeve kemi qenë unë dhe një grek, kështu nga ky rajon, edhe është dashur për të prezantuar veten edhe e kishim kështu prezantuar kulturën tonë edhe i thonim asaj instruktore, si ta themi neve që jemi pak lazy, që jemi pak të dembel, e thonte, mos e thoni që jeni dembela, ju thatë Balkanit, por thoni tha që e keni tha shumë qef pushimin, we appreciate rest, e keni qef pushimin edhe, kështu që atje është një sistem pune i cili kërkon shumë, do thotë kërkon rezultate, është sistem që do thotë
ja po i tregoj edhe një. Unë kam ndejur në një banesë, shumë afër, 100 metra, larg vendlindjes së John Kennedy, shtëpisë Kennedy të është edhe muze sot. Do thotë në atë lagje kam ndejur unë 4 vjet e gjysmë. Në atë pallat që ka qenë ndër më të lartë në Boston, sa të janë pallate të ulta, 5 kaç, 6 kaç. Ky joni ka qenë 17 kaç. Dhe në to 17 kaç, secila ka pas nga 5 banesa, përafërsisht, dhe kur i kemi bërë një herë me të komshit hesapet, llogarit, e kemi bërë kështu një llogari që numri i punimeve, inovacionit, gjërave të inovative dhe të krijimtarisë në tërësi, i vetëm atij pallati, vetëm asaj ndërtese, i të i kalonte duket numrin e punimeve dhe inovacionit dhe krijimtarisë, sidomos në fushën e tonë, fushën shkencore, i të kalonte të tërë Ballkanit edhe janë 100 km rreth, do thotë më shumë. Do thotë ne publikonin më shumë në atë ndërtesë, do thotë njerëzit që kemi qenë aty brenda, se tërë Ballkani edhe janë 100 km rreth një unas rrethore. Kjo është ai niveli se sa krijimtari ka një pallat, jo mos themi që është një qytet shumë i madh. Që Bostoni ka qenë një sfidë shumë e mirë, një sfidë, thotë, një eksperiencë jashtëzakonshme. Jam shumë i lumtur që edhe gocat dhe vajzat e mia kanë lindur aty. Edhe ata janë të lumtura që janë ka Bostoni. Është interesant një detaj që ju pikërisht keni doktoruar me 28 nëntor. Kjo shumë bukur lidhet me atë festën tonë kombëtare dhe padyshim një moment shumë i rëndësishëm për ta valorizuar edhe në Shtetet e Bashkuara. Do thotë neve e kemi shtyr, do thotë doktoratën time, edhe e kemi lënë që të doktorojmë unë të mbaroj doktoratën në 2012. Ka qenë një marrëveshje me që ka qenë tematika me cilën unë kam doktoruar, ka qenë lidhur ngushtë me 100 vjetorin e Alan Turingut. Alan Turingu është babai i shkencës kompjuterike. Edhe me që ka qenë 100 vjetori i kësaj, edhe tema ime ka qenë lidhur me makinën e Turingut, ne kemi thënë që do ta lëm për këtë kohë, edhe tani u donte që të gjenim datën oportune. Edhe data oportune nga numri konferencave që kanë qenë mu për këtë fushë, mu për këtë Alan Turingun, do thotë unë s'kem pas edhe kohën kalendarike për ti kohë të datë përcaktuar kur. Dhe njëri nga komisionerët që është dashur që tjetë i pranishëm atë ishte nga ETH-ja e Zvicrës, Matt Cook, edhe ai ishte amerikan për ndryshe, po punon në Zvicrë në ETH, edhe e kemi bërë një lloj ashtu akordimi me të që ai të vi në përpushime që janë kohën e Thanksgiving, festa e falënderimeve, të vi në Amerikë, të vizitoj familjen e vet, do thotë të bëj një doktoratën të atë komisionin, edhe pastaj të shkoj të bëj vizitat, edhe ka qenë koha ku është dashur me 28. E unë me 29 doja të vija në Shqipëri, sepse ishte 100 vjetori i shtetit shqiptar, i pavarësisë. Kjo ka qenë rastësi, por ka qenë ashtu rastësi e bukur. Po shumë interesante. Domethënë se po. Shumë domethënë se po ashtu keni botuar edhe artikuj të ndryshëm shkencor dhe do thotë fal doktoraturës tënde arrini që të bëni shumë hulumtime, por të jeni edhe i ftuar në për shumë punime dhe shumë ngjarje shkencore. Mundni t'i përshkruani disa nga këto dhe si është ajo jeta juaj si një doktor i shkencave të tilla? Shkencat kompjuterike tani, do thotë, është një po i paraprin një revolucioni të ri industrial. Do thotë algoritmet, me cilin unë merrem, do thotë janë duke paraprir një revolucion të dytë industrial, siç ka qenë makina e avullit, do thotë atëherë kur ka filluar ajo para. Tani kompjuterat janë kudo. Do thotë frigoriferi, telefoni, kjo është çdo gjë tani është fatikisht ka një komponent kompjuterike brenda. Edhe është në ekspansion shumë të madh. Edhe unë punoj në Shqipëri. Dhe në Shqipëri unë kam laboratorin, drejtoj një institut, nëse një qendër për kërkime të avancuara kompjuterike. Qysh se kam ardhur në Shqipëri, do thotë kam pas një grup timin pune me student doktorature dhe student masteri edhe bachelori, që janë shumë të aftë.
edhe i parapri edhe unë do thotë, ka mundësi që dikush mund të thojë që ku ka shkencë kompjuterike të mirëfillta ose ku ka zhvillim në Shqipëri. Është e vështirë për të bërë shkencë në Shqipëri, është shumë e vështirë, por që bëhet, unë ja dola dhe do thotë po publikojmë në jurnalet të mira, do thotë në jurnalet jemi në atë rrjedhat kryesore të ngjarjeve, nuk jemi nëpër periferi shkencore, jo, jemi për brenda mainstreamit që ne e quajmë. A mundet me mirë? Mundet, por jam i lumtur që studentët që kam supervizuar ose lançuar, qoftë edhe me rekomandime, letra rekomandime, referencash, janë në shkollat më të mira të botës, punojnë në Google, disa janë në Technical University of Munich, disa janë në La Sapienza në Itali, disa punojnë në Google, disa punojnë në Amerikë, në disa shkolla më të mira. Do thotë kjo është një satisfakcion që e kam, do thotë punimet liston asaj dalin, probleme ka, zgjidhje ka, prodhimtari ka, edhe patenta normalisht gjëra inovative ka. Kështu që unë jam i kënaqur do të thotë me atë se si shkojnë punët. Një ditë tipike për dallim nga ajo dita amerikane, ja se po i tregoj tani se si duket. Një ditë në Amerikë fillon që futesh në tren, e merr kafen edhe pin vetë në tren. I vën kufjet në vesh, edhe dëgjon muzika, çka dëgjon, s'është problem, rrin në zyre, fillon e punon, përshëndet njerëzit, merr ca detyra ose nëse keni ndonjë mbledhje dhe vazhdon e punon. Zakonisht punon vetëm ose me grup, varësisht do të thotë se si është ajo. Shkon han drek me shokët, nëse kurse në Shqipëri fillon ndryshe, do thotë në Shqipëri fillon me një kafe me shokët, një kafe me studentët, një kafe me këtë, me atë, edhe pastaj na mbetet që të punojmë natën. Kështu që në Shqipëri kemi, do thotë, unë kam praktikisht kohën më produktive pas orës 8. Fatkeqësisht, do thotë, kështu ka, sepse jeta e përditshme të sjell ca, ashtu, do thotë, kafenet në Amerikë janë bosh gjatë tërë ditës, po hapen në orën 8 mbrëmje janë plot. Në Shqipëri është e kundërta. Do janë plot gjatë tërë ditës. E çfarë mendoni se do të ishte këtu këtë doja ta bëja? Pasi që ne vlerësojmë se situata në Shqipëri ndoshta është më e mirë se sa këtu janë njerëz më punëtorë se sa tek neve. Në Shqipëri janë shumë të motivuar, edhe i paraprin, shtyhen, janë, si thonë asaj, vital, agjil. Në Malzi janë, jo më dëmbel, po më ashtu, më pak, një çik më të ndrojtur. Edhe tani nuk e di se atë pjesën se si në Shqipëri janë kafenet plot, edhe është potencial që është duke u shpenzuar kot. Nëse rri në kohë, edhe s'bën një i ri, nëse rri kot në kafene, e vetëm shpenzon, nuk fiton asgjë, nuk krijon asgjë të re. Kjo është problem. Por mendoj që nëse Shqipëria, dhe po është në drejt asaj rruge, por do të përhapa më të shpejta, t'i sjell një arsim të mirëfillt, edhe të filloj të investoj shumë në biznesin e inovacionit, në startupet, unë mendoj që Shqipëria do dalë shumë shpejt dhe do bëhet një fuqi teknologjike. Në Kosovë, për shembull, e kanë marrë veten shumë më parë se në Shqipëri. Mbasi edhe fal një kulture teknologjike që e kanë pasur nga shteti Jugosllav, siç e kemi pasur edhe këtu, por e besoj që në Shqipëria me atë potencial edhe gjenetik edhe rini që ka, do e dalë. Kur jemi tek teknologjia, sa mendoni që teknologjia keq përdoret apo keq menaxhohet në ditët e sotme, qoftë nga të rinjt, por edhe nga moshat më të vogla? Një fëmijë, do thotë që është 1 vjeçar ose do thotë, ja po i tregoj, kur ka lindur goca vajza madhe, do thotë kemi marrë, na kanë dhënë mjekët vetë, do thotë pas lindjes, kur jemi vajtur në shtëpi, na kanë dhënë broshura, çka guxon të bësh, çka nuk guxon të bësh. Edhe njëra që nuk ka guxuar, një vrejtje e madhe, bile që është dashur që të vënë në frigorifer, ka qenë fëmia deri në 2 vjeç nuk guxoi të shoh fare televizor. Do thotë që kur është fëmia prezant aty do ta fikim televizorin, sepse e stimulon te mase trurin e sistemin nervor të fëmijës mbi normalen. Por ne kemi aplikuar këtë. Do thotë unë edhe nusja ime e kemi aplikuar dhe jemi të lumtur për këtë. Tani situata në Ulqin përgjithësi është fare ndryshe, fëmijët janë duke u rritur me telefon në dorë, me televizor,
Në Amerikë në thonin nuk mund telefoni ose televizori t'ju bëhet babysitter, nuk mund t'ju ruaj televizori e fëmijët, nëse ti ke të bësh diçka, je duke bërë diçka, atëherë më mirë ke mbaje fëmin me vete edhe sa thuj hajt ta bëjmë së bashkut e mos e bëj ti me telefon, e unë po bëj punën e ti shiko punën tënde në telefon. Mos e bëj kështu, por abuzohet me shumë me telefonin. Unë mendoj që metodat ose teknikat që po përdorin shtetet nordike me shumë sukses, po dhe Gjermania me shumë sukses, duke e involvuar, po dhe në Kosovë me shumë sukses, duke i involvuar fëmijët në krijimtarinë digjitale. Okej, mos luaj loj, po hajt ta bëjmë një loj për telefon. Ulu programo. Tani nuk të thotë që duhet programosh sheshit, programojmë gjëra serioze, por ka, do thotë, programet e tilla që e bëjnë atë në mënyrë grafike, okej, ta vendos këtë buton këtu, këtë figurë këtu, kjo figurë televizive këtu. Do tani është bërë edhe një ekosistem i tërë për inovacionin që edhe fëmijët për shembull 4-5 vjeçar, 6 vjeçar, 7 vjeçar bëjnë gjërat e tilla. Dhe ngrisin ndoshta edhe inteligjencës nëpërmes kësaj formës së dytë. Absolutisht që kjo është një lloj ushtrimi mental e zhvillon inteligjencën të imase. Dhe pastaj kjo do të futet edhe në kurrikulat shkollore, që ka klasa e parë, po do të kemi edhe qendra kreative për të rinj. Kjo është diçka që duhet edhe ne ta nxisim tani komunitetin e Ulqinit, që ta bëjë një. Në Kosovë kemi të tilla, kemi grupin J-Coders, kemi grupin Bone Vet, që po bëjmë mrekullia në Kosovë, do thotë fëmijët, kur i shoh fëmijët kosovar që shkojnë në për këto qendra dhe krijojnë gjëra, programe, robot, fantastik. Edhe normalisht që mund të presim nëse ky fëmijë është, do thotë, për një më shumë i avancuar se shokët e vet, dhe kështu mbetet tërkohën më i avancuar, do thotë për 10 vjet, atëherë pas 10 vjetësh ky do të jetë shumë më i avancuar se edhe 1% se 99% i fëmijëve tjerë. Edhe nuk do dal Bill Gates i ri, por do dal dikush. Dhe do ketë një avantazh të madh në jetë nëse fillon kështu nga kohrat e vjetra. Vitin e kaluar në universitetin tim, do thotë kolegu im i zyrës, profesor Petraci Papajorgji, një doajen i shkencave kompjuterike në Shqipëri, e ka ftuar Dan Shechtman, ka qenë në Malzi ai, është fituesi i çmimit Nobel, duket se në 2005. Dhe nga Izraeli është, edhe ai potencion edhe thonë që duhet ta mësoni, thotë, ai vetë si fituesi i çmimit Nobel, si shkon e ligjeron shkencën në çerdhat e fëmijëve. Në foshnjore, në Izrael, do thotë në Haifa, shkon çmimi fituesi i çmimit Nobel, jo vetëm një se ka shumë atje, po ky edhe shokët e vet shkojnë dhe ligjërojnë tani jo shkencë që okay, flet ky se ja ky është kjo është qeliza edhe kimia, jo nuk e flet ky as shkencë, por ja bën interesante atë kreativitetin, atë natyrën e kërkimit, e zbulimit, ta shoh diçka të re. Për shembull, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në muzeun natyror ose në kom zoologjik të shtunave nga ora 8 deri në orën 2, do thotë ishin e ke dërgu fëmin aty, ti e ul ke lexuar, ata i kanë marrë fëmijët, do thotë qofshin që kanë qenë edhe 2 vjeç, luanin edhe me gjarpenj, edhe me peshqe, e mësonin anatominë e gjarpet gjallë, mësonin se si ta kapin me dorë këtë. Do thotë goca ime kjo madhja, i bënte këto punë. 2 vjeç. I mësonin. Ose kur tërhiqet zbatica në ujë, në Amerikë është më madhe dallimi edhe tërhiqet shumë, do thotë mese gjysmë metre dhe 1 metër e gjysmë gati, tërhiqet uji, edhe mbesin të shkëmbinj, mbesin fatikisht pa ujë. Brenda shkëmbinjve, aty ka shumë gjallësa. Do thotë një faunë e vërtet, edhe florë e vërtet, edhe këta i kanë pajisjet sa rjeta kështu dhe shkojnë me kova, me familjartë, edhe tani i marrin shumë gjallësa, i fusin në ato rjetet me kova, dalin në breg edhe i analizojnë. Kjo është gaforja, ky tip gaforje, ky është ky peshk, ky është ai peshk, kjo alë, edhe pastaj i hedhin. Edhe mësohet. Edukimi drejt për drejt. Edukim drejt për drejt, edhe do të thotë më thash, vendet nordike po kanë shumë sukses me këtë. Unë jam një lloj idealisti që nuk kam një utopi, çdo ide utopike që mund ta bëjmë të ndryshim shumë, por spaku 10 fëmijë i kemi kështu, shkëlqyeshëm, do të thotë pas 10 vjet për 10 fëmijë janë 100 fëmijë.
ashtu dhe të ishte, shpesojmë për një të ardhmë të tillë, pasi që kushte natyrore kemi të mjaftueshme. Vetëm mund ngonë ndoshta i vullneti. Unë do të bëja një pyetje kështu. Falë asaj se çfarë keni ju profesion. I keni vendosur vetës ndonjë qëllim se çfarë dëshironi të zbuloni në këtë shkencët kompjuterike? Diçka të re, një risi në teknologji? Jo, i kam vënë disa herë edhe kanë qenë, do thotë, shkencët kompjuterike janë në zhvillim e thash shumë të madh, edhe probleme ka më shumë se kemi zgjidhje. Edhe është aq është vrulli i madh, i problemeve që kërkojnë zgjidhje, që për të pritur për ta zgjidhur atë tjetrin që unë kam në ëndër për ta zgjidhur, faktikisht edhe nuk e kohë, por edhe duket si diçka jo humbje kohe, por do të ke shumë probleme që i ke anash, e tani deri që të më rrish deri atje, më duket si ashtu. Unë kam disa qëllime, do thotë i kam pasur, në disa kam dështuar, për shembull, po teza e doktoraturës ka qenë një problem që ka qenë i pas zgjidhur për 25 vjet, që është nga viti 1987. Edhe kanë shtruar kokat më të mëdha, me neoblan, kokat më të mëdha të shkencave kompjuterike, edhe kanë shtruar edhe kanë hapur atë problem, kanë provuar për ta zgjidhur shumë koka të tjera, ndërta edhe mentorët e mi. Edhe kur ma kanë dhënë problemin, i thoshin, po pse ma jepni mua kur vetë si keni dhënë zgjidhje, pse po ma jepni mua, thoshin, mbase ti ke ndonjë ide tjetër. Mu normalisht me është dashur, do thotë që ta zbërthej për gati 3-4 vjet, 5 vjet me është dashur për ta zgjidhur komplet. Edhe ka qenë edhe një sfidë, edhe një merak, edhe një punë shumë e madhe, edhe një satisfakcion pastaj që e mbarova, edhe satisfakcion që e zgjidha, pastaj edhe satisfakcion që mora doktoratën mu me këtë temë, edhe satisfakcion ka qenë edhe respekti që më është dhënë pastaj që e kam zgjidhur këtë problem. Po ky nuk ka qenë problemi që kam dashur për ta zgjidhur. Por gjithsesi keni dhënë një zgjedhje shumë të rëndësishme për i kam dhënë, por ky nuk ka qenë listën e atyre që kam prioriteteve tuaja. Por e dëra. Shumë në rregull. Ju vazhdimisht jo vetëm do të thotë tani si një i rritur, një familjar, por edhe në kohrat si me i ri, çdo herë jeni marrë me aktivitete të ndryshme. Mbase keni pasur dëshirë të bëheni edhe gazetar? Jo, nuk kam pasur. Pasi që në ato kohrat kur mediat kanë qenë jashtë asaj masës së dëshiruar, ju së bashku me Gazmen Qitakun përsëri e theksoj me 28 nëntor, pasi që kjo datë si duket ju përcjell në shumë raste, ju keni themeluar gazetën Kronika, nëse nuk gaboj. Dhe këtu ka elemente të dëshirës së marrjes me gazetari. Çfarë ju ka shtyrë në fakt që të bëni atë hap dhe si ishin ato kohra atëherë? Në të teta ka qenë viti kur filluan aktiviteti luftarak në Kosovë. Në të teta ka qenë një vit pas 97-s kur filluan ca procese të demokratizimit malzi. Në të teta ka qenë viti kur kam qenë vit dytë fakultetit. Po në të teta ka qenë një errësirë mediatike në shqiptarët, në malzi në përgjithësi, por edhe ndër shqiptarët në veçanti. Edhe malazezët e kishin filluan vjesti monitori kjo, jo, edhe ne kishim ngecje. Kishim ngecje edhe unë kisha një qëllim që duhet t'i mësojmë, t'i nxisim edhe njerëzit tanë që t'lexojnë, edhe t'lexojnë shqip. E para. E dyta është që donim që ta thenim atë barrierën. Një qëllim i gazetarisë është për të kontrolluar elitat edhe për të kontrolluar bërë rolin e advokatit të qytetarit. Këtë sa kam kuptuar atëherë, por e kisha qartë që diçka e ka të diku një rol. Nëse ti e informon qytetarin në mënyrë të drejtë, edhe pse je në një shoqëri postkomuniste, mbasi ai qytetari do marrë një hap. Spaku do flas duke pirë kafe me dikën, do shtrojë edhe do thonë shikoj se e bëri këtë punë. I ngritet vetë dije ndërgjegja se diçka është ndryshe. Edhe këtë unë kishem, jo se kam pasur qartë këtë ide, unë këtë ide kam kristalizuar shumë më vonë. Bile më kanë kristalizuar amerikanët duke i treguar se çka kanë bërë në Shqipëri, në Ulqen ata thonin, po kjo është kjo, pas ke pasi jo, unë thoshe, këtë ide se kam pas, faleminderit që ma treguat, por se kam pas atë ide. Ideja ka qenë për t'informuar. Dhe ideja ka qenë për të themeluar një mjet informimi të mirëfillt,
edhe i adolim, edhe ka qenë numri parë, ka qenë në 28 nëntor, rrofti të flamurit, ashtu ka qenë titulli parë, ka qenë logoje, ka qenë gazet kuq dhe bardhë kuq e zi. Nuk kemi qenë gazet nacionaliste në aspektin që tani kemi rënë lahutave, jo, absolutisht jo. Do thot, ka qenë një gazet shqipe, e cila ka sjell informata nga ulqini, tematika, kemi hapur, do thot, kemi shtruar dhe kemi hapur probleme. Edhe një moment caktuar, Emin Halili, njëse po përmend tani, duket se atë kohë ishte drejtori i Radio Ulqinit, thonte, nëse ke dëshirë, thonte, vetëm shiko, a kupton, a thu se ke thot një kamerë, thot edhe vetëm silla thot kështu, sillur afër ishte qendra për kulturë, pa u ndërtuar, ishte ende ashtu si një bunker betoni, thonte, shikoje këtu edhe ishte shumë probleme. Edhe fillo e pikturon nga kjo temë edhe Thallo më qatë. Ashtu. Edhe unë nuk bëja rolin e gazetarit, por do thot e bëja rolin e matematikanit. E mora atë definicionin e lajmit, çka është lajmi, çka është kjo, çka është ajo, edhe 5 kushtet. 5 kushtet ashtu. 5 kushtet edhe i shkronin. Edhe pastaj kur na i lexonin, për shembull, kur shkoheshin në trajnime, shumë e vonë, vitin 2000-2001, kur shkonin në trajnime ndonjëherë, edhe unë shkruajë lajme në mënyrë anonime, a kupton? I merrnin si lajme komplete, të lajmet që i kishe dërguar unë. Ose kur ishin në të nënta, kur ishin refugjatët të dëbuarit nga Kosova në Ulqin, shpesh dërgoja lajme për agjencitë e huaja nga Ulqini për shpjeguar kjo pandosh të bombardua sot kjo pikë në Ulqin e tjetër. Edhe kalonin pothuajse me shumë pak editime gjuhësore mbase, po editime shumë nga aspekti theksor asgjë nuk editonin. E kisha një ide që okay, kjo është konstrukti i fjalisë, kjo është konstrukti i lajmit edhe mbaron. Nuk kam pas pasion për të bërë gazetari, se kam pas. Në rregull atëherë se mos të bëjmë ndesh dikun edhe. Jo, se kam pas. Pasionet tuaja, Ilir, nuk përfundojnë këtu. Ju keni edhe një pasion tjetër shumë interesant, është zhytja. Hulumtimet në nujore të themi. Jo vetëm që janë krijuar, do thotë dhe i keni si dëshirë, por ju keni zhvilluar disa hulumtime shumë të rëndësishme, madje duke zbuluar, nëse nuk gaboj, anijen Regina, Margherita, po, dhe Spitalierin. Por po ashtu në vitin 2007 anijen Brindisi, ku ju për herë të parë me një grup ekspeditorësh keni hulumtuar për herë të parë këtë anije, e cila ka shumë rëndësi. Tani këtu flasim për një lloj pasioni. Do thotë në Ulqin, do thotë gjatë marrjes me kronikën, për shembull, në Ulqin kemi pasur shumë gjëra të pashkruara. Dhe historia e Ulqinit nuk është e shkruar, nuk është e dokumentuar, pothuajse fare. Historia e Cafabegut. Sepse kur e ke një medium, pastaj njerëzit ata fillojnë të flasin, të tregojnë gjëra, dhe ti hap një fejton, hap një çështje, pastaj ata ta shtojnë. Edhe fillon njeriu dhe bëhet edhe kurioz, kurioshtar për historinë për shembull të Ulqinit e tjerë. Edhe duke aty e shifra që e kam një lloj pasionit për të hulumtuar, për të parë diçka të re, për zbuluar diçka, për të heqë pluhurin nga diçka. Për këtë të vjetën. Aty e kam pas, atë qef e kam pas. Këtë e bëj edhe në profesionin tim, ta shoh se çka kanë nër këto numra, në këto formula, si palosen këto, si edhe me ftesën e bashkëqytetarit tonë Ibro Millës, hajde bëju zhytës, hajde ta bëjmë kursin e zhytjes, hajde kështu, hajde ka. T'ju them të drejtën, nuk e kisha shumë me një lloj entuziazmi në fillim. Okej, po mbaroj. Edhe fillova për të bërë zhytje, por në një moment caktuar të në Ulqin kemi 5-6 anije të fundosura, nga luta parë botërore kryesisht. Edhe momenti i parë kur u takova me një anije të fundosur, që quhet Karolla, është kepi Gjeranave, aty ka qenë një ashtu, si thonë asaj, një frymëmarrje thellë. Okej, ta shoh një. Tani ky është një muze, një relikt, një artefakt që ti po studion, po shikon ku ka ndodhur kjo, pse është fundosur, edhe tani shton të pyetjet. Edhe ajo ka qenë dashurinë shikimin e parë, me anijen e fundosur. Dashurinë e shikimin e parë. Edhe pashë, okej, tani unë po i jap një kuptim zhytjes, edhe fillova për të marrë me zhytje. Po tani zhytje, që ne i quajmë zhytje për kërkimin e realiteve. Don Zoti që në atë kohë, në
ulqin vjen për të zhyt një kolegë nga Italia. Unë tani kam filluar edhe kam hedhur syrin, kam parë listën, kam parë listën e anijeve të fundosura ku janë. Kam filluar të eksploroj këta që janë në ulqin, këta që janë në Malzi. Fillova mësova edhe se si bëhet zhytja në anije të fundosura. Edhe kam filluar tani të shoh ku janë këto anije tjera. Do thotë lufta e parë botërore nuk ka pas kufi kur kemi ne sot me Shqipërinë, ka qenë ndrysh, ka qenë kufiri, do thotë anijet ulqinake kanë qenë për shembull në Shëngjin. Porti ulqinak ka qenë porti i Shëngjinit. Aty kemi pasur neve barkat dhe lugina e gjiu i Drinit. Edhe aty unë vetëm fillova dhe shkoja te kapiteni i portit në Shëngjin, pyetja ku janë to peshkatarët, ku mund të ketë kapje, ku mund të jenë anijet. Njëra nga këto anije ka qenë Brindisi. Vjen takon një italian dhe thotë, unë ta jam duke kërkuar një anije, unë e kuptova që i thashën regjinën, po edhe Regjina, edhe Brindisi janë fundosur në të njëjtin vit pothuajse, luftën e parë botërore edhe nga minat. Edhe njëra në Vlorë, tjetra në Shëngjin. Thashun atëherë kurset po na priten, po puqemi, po aty bëjmë këtë zbulime së bashkut. Kemi marrë pajisjet nga ulqini, jemi nisë 2005 në Vlorë, kemi bërë zhytjen në 66 metra në Regjina Margherita. Do të ka qenë një thellësi që unë s'e kam parë ndonjëherë me sy në atë kohë. Po ky është profesionist, shumë profesionist i madh, emër i madh në zhytjen botërore, Cezare Balci quhet. Dhe u gjetë, do të për 20-30 minuta ne gjetëm anijen, dy anijet më të mëdha të luftës parë botërore, të fundosur anije luftarake, do të thotë me pothuajse 700 kufoma brenda. Të nesërmen anije tjetër, po në Vlorë, që quhet Spitalieri, po ku ka punuar për shembull dhe gati u fundos vajza Mussolinit, Eda Qano Mussolini. Edhe kjo ka qenë, si ne e quajmë një, kjo doli në Rai pastaj, doli në Rai televizion në agjencinë ANSA, u bë një ekspedit pas 2 javësh, erdhën italianët, unë isha pjesë e kësaj ekspedite, morëm famë 2005, pastaj 2006 shkova në Amerikë, po prapë bënim zhytje, kërkuam anijen tjetër, Andrashi u gjet. Brindisin e kuptuam se ku është, por nuk kishim të dhënat mjaftueshme për ta identifikuar, për të thënë se nuk dinim ku ka emrin, do të ketë emër, ku atë këmbanën, zilën, ka mjete se për t'ja parë diçka që kjo është kjo, se nuk mund të flasim që kjo është anije Brindisi pa pas identifikim pozitiv që unë neve. Dhe këtë kemi bërë tek në vitin 2007. Do të pasi që kemi marrë, nëse bëjmë 2 zhytje në ujë, ose 3 zhytje në ujë në një anije, për ta identifikuar dhe eksploruar atë anije do të bësh një 20 zhytje nëpër arkiva me orë të tëra dhe me ditë të tëra. Kjo kërkon edhe lek, kërkon edhe kohë. Kështu që unë kam kaluar një kohë të gjatë edhe në Austri, po edhe në Romë, zakonisht në arkivin shtetëror, në arkivin ushtarak, edhe në Beograd. Për Brindisin apo për... Për Brindisin, sepse Brindisi ka pas shumë pak. Brindisi, që t'ja shpjegojmë... Edhe pse ka lidhje, do të thotë, me Maltëzi, po. Do të thotë, është fundosur me 6 janar vitit 1916. Do të thotë, pothuajse 10 ditë përpara se ka ikur mbreti Maltëzi nga Maltëzi, dhe fatikisht Maltëzi kapituloi nga Austria dhe mbreti iku për Itali. Ka pasur në bord mbi 500 veta luftar, vullnetar nga Amerika, malezes nga Amerika që kanë ardhur për të luftuar në Maltëzi. Dhe anije fundoset në hyrje të gjirit të Shëngjinit, edhe aty vdesin mbi 340 disa persona. Ne kemi bërë, do thotë, dhëna ka pas pak për këtë punë. Thuase nuk kishim, nuk e di, kishte një lloj misteri, nëse mund ta quaj ashtu, nuk e kishim fare qartë se dokumentet ishin edhe si të mshehura, të mbyllura. Se kishim fare qartë. Sepse unë i gjetme edhe fotografitë e vjetra të Brindisit, edhe për ta parë tani se si është sot e si ka qenë dikur, për të parë elementet kyçe, skeda teknike etj. Dhe vitin 2007 e kemi eksploruar tamam thellësisht. Edhe kemi shpallë si zgjidhje, si gjetje, kemi publikuar librin së bashku me Marian Mashu Milic, që është një publicist i njohur në Malzi. Librin është në gjuhën malazeze, e botuar nga Qendra për Diasporë e Ministrisë së Punëve të Jashtme. Dhe pastaj unë isha në Amerikë, edhe atje kam bërë zhytje, do thotë, profesioniste, atje jam bërë instruktor i zhytjes
kam ligjëruar zhytjen në një nga shkollat më të mira të botës mua, edhe aty pata edhe mirësinë e mirë për shkolluar mes 200-300 zhytës, që ishin edhe profesorë të njohur, shumë njerëz edhe politikanë të njohur. Bërë atje do një eksplorim detal dhe interesant. Atje në Amerikë është edhe ligj tjetër, po është një, nëse mund ta quaj, loj shumë e shpejt me shumë grupe zhytësish profesionistë që kërkojnë. Por në afër Bostonit është një anije fundosur që quhet Andrea Doria, që konsiderohet si maja më e lartë ose quhet Mount Everesti i zhytjeve. Unë e kam bërë atë zhytje. Është anije gjetur, por që është shumë problematike për të bërë zhytje në atë anije. Nuk është shumë thellë, po kushtet në oqean janë shumë të disfavorshme për zhytje. Do thotë kjo është ka shoh unë ka njerëz kur ka val ulqinit ka 3-4 metra, më duken si shumë të vogla, duke krahasuar me atë çka kam parë atje. Do thotë ose rrjedhat që ka oqeani, do thotë janë të paparashikueshme, janë shumë të shpejta. Edhe vizibiliteti shumë i dobët, nuk shef, atje janë ujëra të murme, ujëra të ftofta, 2 shkallë Celsius. Kështu që këto janë ujërat e Adriatikut janë të nxehta, nuk janë ujëra shumë ftofta. Uji i pastër, uji i kulluar. Edhe kështu që atje kam bërë zhytje teknike në kushte këta që ju thash. Kam pas sukses, por jo tani zbulime. Normalisht kur ata merren vesh që unë kam zbuluar këtë anije, kam marrë pjesë, ata më konsideronin si dikushi. Kam bërë ca ekspedita dhe ligjërata, kam marrë, jo ekspedita, por ekspozita. Kam marrë edhe unë ligjërata atje për këto gjetjet në Evropë, edhe për njohjen e historisë. Atje nuk ka pas lufta në Amerikë. Në Amerikë vetëm është një nëndece për shembull që e kanë fundosur edhe ka pas një lloj historiko, një nëndece gjermane që e kanë zënë peng, ka qenë duke bërë një lloj spionimi brenda brigjeve, e kanë zënë, e kanë fundosur. Kjo është një lloj historike e bukur, ose kjo anije Andrea Doria. Secila anije ka historikun e vet. Tragjik apo dramatik e ka. Ama neve kemi luftarak, edhe unë kjo luftaraku më ka tërhequr më shumë, ka një tragjedi më të madhe. Po, madje e zbuluar dhe për herë të parë të interesuar mas 90, pothuajse rreth 90 vitesh. 95 vjetësh, po, do thotë edhe në vitin 2016 ka qenë 100 vjetori, e kemi shënuar denjësisht, po fal angazhimit tim edhe të shokut tim nga Icegnovi. Ne kemi vajtur deri në përmalëzi, në për institucione duke i paralajmëruar edhe ministrin e jashtëm Lukšić që po vjen 100 vjetorit, keni kujdes. Po vjen 100 vjetorit, keni kujdes 100 vjetorit. Nëse keni qenë se din, është një shtatore e madhe, Vofsen Skavilla quhet, është një shpat, ajo skulptura e përmendore i kushtohet kësaj anije. Edhe kemi botuar edhe librin e dytë pastaj. Kemi kompletuar listën e kush ka qenë brenda në anije etj. Kemi kompletuar hulumtimet. Kemi bërë një ekspedit tjetër. Normalisht kjo anije tani pas 100 vjetësh nuk është atrakcion turistik me vete, as historik, sepse është pothuajse e shkatruar, por për mua ka qenë një pikë interesante e jetës. Por që në fakt edhe është interesante pas tërë atyre viteve të zbulohet një gjë e re. Neve na vjen mirë që pikërisht një i ri nga Ulqini është marrë me tërë këtë çështje. Ilir, më mbetet gjë tjetër përveç të falenderoj që ishe mysafir në studion tonë, që i shpalose të gjitha ato, të themi ato rrugtimet tuaja gjatë një karriere të themi të re, e cila me siguri pret edhe një të ardhme edhe me të suksesshme. Ju faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi e imja, që nuk i kam sekrete këto punë, por nuk i kam as objekt për t'i bërë prava në për qytet. I mbaj për vete, sukseset e mia, por faleminderit që më ftesë. Ajo çfarë në këtë moment ndoshta është edhe më interesante, pasi që të gjitha këto të cilët i keni ndarë me teleshikuesit mund të jetë një shtytës e mirë për ata të rinj të cilët dëshirojnë të ndjekin një rrugë pothuajse tuajën apo të bëhen të suksesshëm. Dhe ndoshta kjo do t'i shtyrë dhe do t'i tregoj që edhe ne mund të bëhemi të suksesshëm. Ju them të drejtën, kjo ka qenë arsyeja që e pranova këtë bisedë. Sepse për ndryshe për dalë tani unë për të promovuar veten se kam pas qëllim, por nëse do të dikush motivohet për të bërë një rrugtim të tillë në cilën të sferë, të ishe shumë i lumtur, nëse unë edhe s'paku kam pas pak ndikim në këtë,
Nëse ka nevoj për ndihmë, jam i hapur për ndihmuar, nxitur ose supportuar çdo kënd, le të më lajmëroni, më fare i lumtur që të ndihmuar. Atëherë intervista kishte sukses, me siguri. Faleminderit edhe një herë dhe suksese në veprimtarinë tuaj të ardhshme. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, ishte kjo intervista me prof.Dr. Ilir Capunin. Ne ju falenderojmë që na ndoqët, bashkë mirë të takoshim në emisionet e radhës.